Ervin Saliani të të kaloj dënimi për një viti në qelinë e burgut të Fierit. Këtë të marë gjukata e lartë ka rëzuar kërkesën e deputetit për të pezulluar dënimin me burg të lëmprejti nga gjukata e apelit. Seansa u zhvillua në një dhomë këshillimi pa praninë e palëve nga një kolegj penal. Saliani kërkoj pezullimin e ekzekutimit të dënimit ose shtyrën e tij në kohë për 3 muaj, referuar faktit që është dënuar me vendim të formës së prerë një deputeti kuvendit për një denoncim publik të kryer në vitin 2018. Në kërkesën e tij, deputeti pretendon se zbatimi i vendimit do të sillte pasoja shumë të rënda, jo vetëm humbin e mandatit, por edhe pengesë për të kandiduar në zgjedhjet e vitit 2025. Të njëjtën kërkesë Saliani ka depozituar edhe në gjykatën e Tiranës. Ish deputeti shkoi në burgun e Fierit një javë më parë në zbatim të vendimit të apelit që la në fuqi dënimin me një vit burg ndaj tij për akuzën e kallëzimit të rrem në bashkëpunim për dosjen Babalia.